GTX e tinha chegado no PS. Prime Live, filou em direct, vezes avançou-me. A tua com o KX, vendou-se no número em PS. Dhe, në basi bëjmë veprimet, pra 5 anë 4 orë minus 7 anë 5 plus 10, për mbi 25 minus 5 anë 4 orë, do të nga dalin forma e pacaktuar 0 për mbi 0. Pra nuk ka zgjidhje kështu ushtrimi, se është forma e pacaktuar. Ajo që duhet na vjen ndërmend direkt është të bëjmë faktorizime, qoftë në numërues dhe qoftë në emërues, në mënyrë që të bëjmë thjeshtime. Emërusi jon mund të faktorizohet me anë të kësaj formule, pra formulës an katror minus bën katror, që rolin e as në katror e luan 5 an në katror, se 25 bëhet 5 në katror, dhe b an katror në rastin tonë është x in katror. Fillojmë dhe e zëvendësojmë emërusin me 5 minus x herë 5 plus x. Ndërsa tani na duhet të faktorizojmë numëruesin. Numëruesin është një formulë ku ne mund ta shprehim, pra një ekuacion të fuqisë dytë mund ta shprehim në këtë formë, në formën A shumëzim x minus x1, që është rrënja e parë, që shumëzon x minus x2, që është rrënja e dytë. Do me thënë, na duhet a-ja, që a ne kemi një, duket, direkt, na duhet rënjë, edhe dy rënjët e tjera, pra x1-shi dhe x2-shi, dhe ne e kthejmë në faktorizim, e faktorizojmë numërusin. Pra, për fillim dhe gjejmë rënjët, kuptohet që ky është një ekuacion i fuqisë dytë dhe do përdorim dallorin. Dallori baras 7 an katror 49 minus 4 ac që i bie 40 dhe dallori do të na dalë 9. Gjejmë tani x1-shin dhe x2-shin. Të cilët do të na dalin njëri 5 dhe njëri 2 sipas formulës së x1 2-shit. Pra mbasi gjejmë dy rrënjët, fillojmë dhe zëvendësojmë tek forma jonë që deshëm. Pra anë thamë kishim 1 dhe nuk e shënojmë fare. Pra x minus 5, se thot minus x1-shi që është rrënja e parë, shumëzim x minus x2, x2-shin e kishim 2, rrënja e 2. Pra ja ku është ndërruar, ekuacioni i fuqisë 2 është ndërruar në këtë formë. Vendosim edhe limitin këtu para. Tani shohim që x minus 5 nuk mund thjeshtohet me 5 minus x-in. Prandaj na duhet që t'i bëjmë një faktorizim x minus 5-s me minus 1 që t'na dali 5 minus x. Faktorizuar me minus 1, numërusi do të dali 5 minus 6, që shumëzon x minus 2. Nga ku do të thjeshtojmë tani 5 minus 6-in dhe 5 minus 6-in që ndodhet në numërus. Dhe do të na ngelet 5 që shkon në 5.
fillim po nxjerrim para, para limitit, që mos na pengoj, mos na ngatroj më sakt. Lart në numërues na ngeli vetëm x minus 2. Ndërsa në emërues na ngeli vetëm 5 plus x. Tani nuk na ngelet gjë tjetër, vetëm se të zëvendësojmë në vend x-it vendosim 5-ën. Baras, si fillim vendosim minusin ja që e kemi para limitit. 5 minus 2, 3. Dhe 5 plus 5, 10. Pra, përfundimisht, limiti është minus 30.